Si jeni si mu herët? Erdhëm dhe ne nga Selaniku. Tu tregoj pak shpejt e shpejt se çfarë blemë, çfarë blemë. Të gjitha janë të djalit, të them të vërtetën. Unë bleva një gorricë për veten time, nejse. E, ha, tu tregoj njëherë se ç'bleva. Edhe pastaj të filloj me të djalit. Bleva tre varëse që ishin bashkë, të treja, këtë krykin. Si është ky tani? Këtë krykin e thjeshtë, këtë që vishet si xhoker në grykë, në behar do jetë bukur kjo, edhe, opa, super. Edhe kjo që është si punë xhoker edhe kjo, por varet edhe poshtë ecë. Edhe kjo që thoni, kur je nxirë siç po thosh janë në behar me kështu rroba beharore kështu të lehta edhe do duket shumë bukur. Nejse, këto bleva për mua. Fillojmë të djalit. Bleu forma për gjimnastik, për në shkollë, dy palë pantallona, Xhinse, xhinse, kur të pëlqen një gjë blen në dy ngjyra, edhe blu dhe të errët, të zezë. Bleu dhe këtë futerin, këtë, kështu është xhinse të bardha, këto i bleu nga Zara më pëlqen dhe mua, këto, Dy bluza prapë, të bardhë dhe të thosha dhe këto bluzat se kur të thjeshta janë të bardha dhe këto nga Zara, kur na pëlqen edhe një gjë marrim në dy tre ngjyra që ta kemi. Xhinse prapë nga Bershka. Këto më duket i rrinë pak më dha në mes, thash mos i merrte, po tha do t'i ashtu do t'u vë një rrip. Edhe këtë xhuboksin nga Nike, i thjesht i zi, ky ishte më i shtrenjti, bjerë të mirë. Sa e bleu këtë? 120, nejse. E, kështu, nuk e pash, ah, o, dalë se harrova, harrova me, bleva dhe unë këta vathët, edhe këtë të fulari, jo, për në grykë. Edhe kështu. Nuk e di se sa bënë këto gjërat që bleu, se kishte lekë të tija dhe kur ka lekë të tija nuk më intereson se sa i bënë. Ciao.